për sëndetje. Në vazhdim të temave të sociologjisë, sot dhe vazhdojmë prap me konceptin e shtresimi shëqëror, për ndoshta me një koncept të rritë të sociologve për shëqërin moderne. Në qovës se ne folëm për shtresa shëqërore që në kohën e shëqërive të lashta dhe të vjetra, sot klasifikimi njerëzë dhe përfshirja e tyre në një klasë të caktuar, në një grupim të caktuar, ose në kuptimi shkrenësor në një renditjet të caktuar, ka ndryshuar. Më ndishtë një lutem. Klasat shoqërore, në ndryshim nga shtresimi shoqërori dikursëm, i shoqërive të vjetra, primitive dhe më të qytetëruara si Egypti apo India, që për mëndë morën e kaluar, kanë një konceptim tjetër. Pozita shoqërore, renditja individit në shoqëri, përcaktojt jo më nga familja, nga statusi i paraardhësve, por përcaktojt nga vetë individi, nga vlerat e ti, nga suksesi, përcaktojt nga ajo që ka njëriu meriton të jetë, falë për pjekjeve personalet të ti. Ky fenomen ka bërë të mundur që njerëzit sot të lëvizin në mënyrë shumë të shpejt nga njëra klasë shoqerore në klasën tjetër. Dhe kjo lëvizë shmëri e madhe shoqerore vjenë në fakt për një arsye shumë të thjeshtë. Njerëzit që luftojnë sot, meritojnë dhe kalojnë nga një shtres, nga një klasë shoqërore me ullit dhe një klasë më të lartë. Ma ne kemi përmëndur shpesh që kjo lëvismëri shoqërore, sot është shumë e dukshme. Ka individ që mund vinë nga familje të një klasë me ndoshta shumë pak të ardhura, njësru nga konceptimi i të ardhurve materiale, dhe sot janë njerëz shumë të rëndësishëm. Ose individ me një lëvismëri të madhe shoqërore gjemë në të gjitha grupet etnike, letë marim një nga personalitetet që unë pëlqesh shumë personalisht, Kofi Anan, një njëri me njërë që bëtë drejtu si organizatës të kombeve të bashkuara, për shumë kohë vitë nga një familje me një status shumë të ullët social dhe vetu u bë njëri u më i rëndësishë të mëndoshta në politikën e kohës të ti. Pra, këtë fenomen që njerëzit lëvizin nga klasa, sepse e meritojnë vetë për piqen dhe arindit shka, është një fenomen shumë pozitiv i kohës moderne. Po pëse ndodhë këshu? Kjo ndodhë sepse sot shumica e vëndeve jetojnë në sisteme demokratike. Dhe të gjithë sistemin e legislacioni demokratik është e sakt dhe jemi të bindur, sepse i kemi studuar së bashku dhe në vitet e kaluara, të drejtat e njëriut nuk marim parasysh faktin se nga vjen, etnia, ose në gjyra e lëkurës, ose grupi etnik, ose gjua që flet, ose shteti ku jeton, Absolutisht për të gjithë këtyre ndasive, kartat ndërkomtare, dokumentat, deklaratat ndërkomtare për të drejta të njëriut, bazohen sot pikërish në faktin që gjdo individ ka të drejt të jetë unik, të jetë veti ajti, të ketë një status të respektuar, të ketë një sistem të drejtash ku do ku a jeton. Elementi i sistemi demokratik ka ndimuar lë vishëmërin shoqërore dhe kalimin e njerëzve në klasa sociale gjithën dhe më të larta si pas vetë prireve dhe meritave të personit. Nga anë tjetër, edhe koncepti ekonomik ka ndikuar në zhvillimin e individit, në kalimin e ti në klasa socialit të ndryshme. Sot, ekonomia globale ka një zhvillim shumë të madhë, shumë dimensional, ku individi gjemë vetën e ti, por mbi të gjitha, për piqet dhe ndryshon dhe zhvillon shumë të e për pjesën personale, suksesin dhe arrin majat e karierës personale që a i dëshëron do shta shumë herë dhe investon për të. Kjo lëviz shmëri strukturore, që quenë sociologi, është pikërisht fenomeni i lëvizjes e njerëzve falë zhvillimit ekonomik global të sotëm. Shumica e vëndeve naturisht sot të zhvillohen dhe kanë një pjesë të mirë të aktivitetit ekonomik dhe shoqëror të tyre, të suksesit apo të progresit ekonomik, të teknologjisë, të informacionit apo të çdo lloj tjetër të zhvillimit, edhe për faktin se sot ka një lëvizje të lirë të njerëzve. Dhe kjo lëvizje që shkon nga një shtetë, një shtetë që quet emigracion, nësë është për arsye ekonomike sidomos, ndikon që individi që shkon nga një shtetë, një shtetë, të gjej vetën e ti të kështetit tjetër, të punoj, të vlerësoj, të kryoj një status personal shumë të lartë se sa më përpara. Dhe kjo lëpishmëri është një dukuri krecish normale që e qonë pastaj, sociologun të min të mendoj që kjo lirë shmëri dhe lëbis shmëri e njerës e bazohet në meritat personale të individit në aftësit e ti për të punuar ku do qoftë, jo në vëndin e vetë, por edhe në vëndet e tjera, sepse a i merë një shpërblimët të madhë dhe ka në fakt një jetë personale, një jetë ekonomike dhe ta ardhura shumë shumë të bazuara në talentin dhe prirjet që ka. Bota sot, për sa i përket evolucionit e saj juridik dhe ekonomik, pranon që emigranti shkon atje në vëndin përkatës, në, në një vënd të caktuar, për të kryuar një status të ri dhe për që në piesë një klasë të rejë shoqërore. është krecisht normal dhe pranushmë nga gjithë, mundësit e zhvillimit janë vetë e këndividi. Ky sistem e lejon pa diskutim në vishmërin shoqërore për mes një klase për mes klasave të ndryshme dhe për të kaluar së do mos nga një nivel me ullët në një nivel një më të lartë. Një nga pytjet më të rëndësishme sot është nga përcaktohet status i një individi. Cilin person një jetën e përdiqme do të quajmë si njëri me një status të lartë social dhe personat të tjerë që ne në në fakt jemi skeptik, dyshojmë nëse vërtet mund jem të jemërtojmë të tjilë apo ja. Sigurisht ka disa element, por jo të gjitë në të njëtën ko qojnë në të njëtin përfundim. Pra, në qovë se ne përmëndim që një element i rëndësishëm i statusit personal ose social të individit lidet me pasurin, me pjesën profesionale, me arsimimin apo me pushtetin që individi ka, unë do besoja që ju vetëm pasuria, elementi parës ka që rëndësishëm sepse ka njërës që ka një sasit të madhe të ardhurash, por janë njërës që s'ka në një autoritet, ka njërës që nuk ka në asë një prestij shëqëror, ka njërës që nuk din të bëjnë asë gjë, nuk ka në një profesion. Thjesht kanë të para nga para arsevit, jetojnë shumë mirë, pa diskutim, paraja shumë e rëndësishme, por në statusin social, në konceptin e sociologve, nuk qëndrojnë në sistemin e lartë të klasave socialit e njerëzë me status, me autoritet, sepse një piesë e madhe e sociologëve mendojnë që të thuar që ky individ ka një status të lartë social, ka shumë faktor që e përbënd të status dhe ju jo vetëm thjesht ana ekonomike. Shkurti mish do të përmëndim së bashku shtresimi në shtetet e bashkuarat Amerikës. Pse pikërisht atje? Në faktë, Amerika përbëjt nga një numëri madhë njerëzish, ka shumë sociolog amerikan që kanë studiuar shtresimin e shoqërisë, ka patur shumë probleme sistemi klasave amerikane dhe lëvishmëria e njerëzve nga një klasë në një klasë tjetër. Të të ka patur si krijim Amerika bashkimin e shumë grupeve etnike ose njerëzve që vinin nga grupe etnike të ndryshme dhe si e etj., sigurisht që ka shumë rëndësi fakti për ta studiuar Amerikën si një model për të kaluar pastaj edhe në modelet e tjera të përcaktimit të sistemit të klasave në një shoqëri të caktuar, në rastin konkret jemi në Amerikë. Cilat janë disa nga klasat që egzistojnë atje? Klasa e parë klasa më e lartë sigurisht, ose statusi i lartë në Amerikë, i cili përfshin në fakt familje që kanë të ardhura shumë të mëdha ekonomike, të cilat në fakt bazojnë në trashgimin pasurare siguri që të rashgjimnia është element shumë i rëndësishë në Amerikë, sepse ju e dini ka familje Amerikane, të cilat edhe fmit e tyre jetojnë me pasurit të grumbulluara nga para e tyre, arsimohen shumë mirë, është një shtrese lartë që që e shtresa me gjak blu e trasmetuar që nga shtresa e fisnikve që ishin ndryshë nga tjerët, por që vetë klasa e lartë duke përmëndur gjakun blu dhe shtresën e ullët të kësaj klase, prapë jemi në nivele shumë të lartë asociale në Amerikë edhe shtresa e ullët e klasës lartë amerikane, ka mundësi pa fund e arsimoj fëmijet e vetë në shkollat më të mjera amerikane. Ju e dini dhe shumë zëndës që si aplikojnë për në Amerikë, ju e dini që mënyra e të aplikuarit dhe sasia e të ardrave që duhet ati është shumë e madhe, por klasa e lartë, shtresa e lartë amerikane, por dhe shtresa e ullët e këti nivelli të klasifikimit shëqëror, mund të apaguar një shkollim të tilë dhe kjo është një grup, le temi njerëzish, kjo shtres përfajsojt nga një grup njerëzish të cilët kanë sasi të ardhurasht të më dhe jetojnë letë të themi në një luks që vjen nga të rashgjimnia, por që të rasmetohi pastaj dhe tek pararësit e vetë dhe pasarësit, nëse këta të fundit vazhdojnë të ashtojnë pasurin dhe nuk e shpenzojnë atë në mënyrë jo korekte. Klasa e mesme në Amerikë është një nga klasat e qëndrushme, në fakt në zdovën të botës shtresa e mesme është tresa ku matët politika sociale e një shteti dhe sa shteti interesohet për të shtres të mesme, e cila përbën rrë 20-25% të popullësis amerikane, për këtu ndodhen edhe ndasi brënda klasës të mesme. Po të avin re, këto specifikimet e vogla brënda një klasë të regojnë sa shumë diferencime ka njësë nga kriteret që njëri u bën pjesë në një klasë apo në një klasë tjetër të afusim të shtresa e lartë, të klasa e lartë, apo të afusim të shtresa e ullu të klasës lartë. Apo a i bën pjesë në shtresën e mesme, dhe klasa e mesme sigurisht, përfajsojt nga njërës i kanë të pagesat larta. Sigurisht, shtresa e mesme amerikane jeton shumë shumë mirë, ka të ardhura shumë të mira, ka dhe një shtres mesatare, e cila ndoshta nuk ka kaj shumë të ardha, ku bën pjesë dhe mësuesit, po e tem për të orientuar më shumë, por që jetojnë shumë mirë, por që nuk mund të sigurojnë shumë kursime për të bërë turizëm, për të bërë një jetë që ndoshta ata të klasës lartë amerikane e bëjnë pa shumë problem. Pra, këto ndryshimet të kësaj shtrese, të cilat janë brënda tyre ka në të ndryshme, të regojnë që shteti kur arton politika për të ndimua shtresa sociale, mendojë që shtresa e mesme e, e, në Amerikë, por ndoshta dhe shtresa mesatare, janë ato ku investohet dhe ndimojnë më shumë me shpërblime, me paga, me përkraje, e tjerët e veç atyre që kanë që janë shtresat me probleme, pa diskutim. Në Amerikë, bën pjesë klasa e mesme, që janë, janë punëtorët, ata që punojnë në i numër shumë të madhë, janë njështë dhe jakave blu që ne përmëndëm, të cilët punojnë jo vetëm në sektorin e ekonomisë të prodhimit të drejt për drejt, por ndoshta dhe në forma të thjeshta të menagjimit apo njërës si që kanë në fund të fundit të ardhura mesatare. Sigurisht, ka dhe një klas të ullët në Amerikë, ka individ që ndrojnë, si kurse në shdovën të botës, pa të ardhurat mjaftushme, në një nivel të ullët ekonomik, njërës të cilët nuk arin të plëtsojnë nevojat e tyre dhe kërkojnë pa tjetër, janë njërës dhe shtresave të përkraje sociale dhe ndimave ekonomike që je pështeti, por ndoshta dhe individ të klasave dhe shtresave më të larta. Pyetja që unë do doja të diskutoja me ju është për shqoqëria shqiptare. Në fakt, duhet të dini të dashur në zënës, mund të diskutoni vetë, mund gjeni materiale pa fund. Ajo që unë duhet të theksoj në këtë orë sociologi është që fillimi i ndari së klasave në shëqërin shqiptare dhe shtresimi i saj është një proces i ri në ko. Në që ofëse në vëndet e zhvilluar, a proces ka filluar shumë vite për para, ndosë adhe qindra vite për para, në Shqipëri ka filluar pas viteve në pas në sistemi që Supozon të të ishin të gjithë barabartë, të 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 gjithë njësoj, tash fillojnë fillon njerëzit si diferencojnë në klasa në shtresë sociale siguri që këto shtresime sociale nuk janë të përhershme, në kalimin e kohës, në kalimin e momenteve të jetës apo profesionalizmit, naturisht ne kuptojmë që njerës e shtresave sociale të ndryshme në Shqipëri lëvizin nga një klasë të një klasë tjetër, klasat në Shqipëri nuk kanë atë koncept që kanë në Amerikë, dhe unë të doja shumë që të gjenit në mendimin tuaj, në materialit të hulumtuara tuara për mes klasave në shëqërin shqiptare dhe shtresimit në shëqërin shqiptare, cilët njërës mund të quaj me status të lartë social, a mund të quaj me njërës që, që kanë vetëm shumë para dhe rinjë ditë në kafe dhe flasin për të tjerët, apo njërës që punojnë, që marin të ardhura, që kanë të ardhurat me aftushme, që bëjnë dhe dy punësim në kapitalizmin, në eshoqëris shqiptare, që duan të bëjnë dhe turizm, që duan dhe të shëtisim botën dhe rëgjëja më normale që mund të egzistoj, dhe cilat janë politikat për shtresat në nevoj në Shqipërinë. Nëse ju gjeni këto materiale dhe lidi me temën që unë shpjegova, du ju falenderoja shumë. Falimderit orën tjetër të sociologjisë të takojmi për sëri së bashku.